Këto pamje tregojnë aksidentin e radhës të regjistruar në kryeqytet ku pas përplasjes së dy mjeteve mbeti plagosur një qytetar, i cili po qëndronte në trotuar. Aksidenti i rënd ndodhi pranë kryqëzimit të 5 majit, ndërsa sipas burimeve bëjnë me dije se kalimtari është gjumtuar nga këmbët si pasojë përplasjes. Siç shikohet dhe nga pamjet, kanë qenë kangjëllat e vendosura anës rrugës që kanë frenuar automjetin, çka pas përplasjes mund të kishte çuar në humbjen e jetës së këmbësorit. Aksidentet nuk kanë kursyer as efektivët e policisë rrugore, ku mes ditën e kësaj të premteje u përplas 40 vjeçarja Arta Shurbi, e cila ndodhej në shërbim pranë kthesës së Kamzës. Efektivi e policisë është përplasur nga një kamion i tonazhit të rënd. Ndihmën e parë 40 vjeçarja e ka marrë nga kolegët, të cilët e kanë dërguar pranë spitalit të traumës. Mjekët thonë se efektivja fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Aksidenti tjetër i rënd ndodhi në afërsi të qendrës së kryeqytetit, pranë ambasadës italiane, ku dy mjete u përplasën në kryqëzim. Siç shikohet dhe nga pamjet, automjeti tip BMW futet në semafor me të kuqet dhe përplas mjetin tjetër tip Skoda, i cili përfundon disa metra më larg. Si pasojë përplasjes u rrezikua jeta e dy këmbësorëve, të cilët po kalonin tek vijat e Bardha. Fatmirësisht nga aksidenti kishte vetëm dëme materiale, ndërsa policia ka nisur hetimet për përplasjen e mjeteve. Aksidentet rrugore janë kthyer në një shqetësim pasi në dy javët e para të vitit të ri kanë humbur jetën më shumë se 10 persona për këto shkaqe, ndërsa janë dëmtuar dhjetra të tjerë. Aksidenti më tragjik ishte ai regjistruar pas ditën e sëmundjes ku një familje nga Kosova u shua pas përplasjes së makinës me të cilën u dhëtonin me një kamion. Nga përplasja fatale shpëtoi shoferi i kamionit, si dhe fëmia 3 vjeç, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën.